એકા મારું વસ્તુ તો માં નહીં પડતા હો બોલે તેઓને પેલા નિદાશ ની અડે એ નિદાશ ની અડે ની કપી તો લેડી એ આતી નામે મે ફાવેસ ભાઈ ભાઈ એક સ્ટ છે યો મને મે બસુ કોઈ ના દાને યસ Po, am zi, am ka shkruj, të më ka thonë, si njerëzit të më kam thonë, si je smut, sa a je mirë. Sa shpo, mirë, faleminderit. Ramzia. Zi, kush i kishe shkruj, kishe tha që jam smut. Të më ka shkruj, a mo, unë e lidhje me Ramzin. Zerë. Unë e marrë një shqiptar, batë. Unë Ishalla e ka shkru zuti me që djallë që jam të i thujt. Ishalla e ka shkru zuti me konë me ta. Se aj sot vjen edhe familia tina, jena të njëftu. Edhe familia tina si të vjen fund mujit. Nese është kismet, kena mu bo mirë. Edhe kena me dalë dytë në life. Vici ishalla zuti e bë mirë për të dytë. E nuk ngelin dhe i lune jo Per hajrë mëre O hajrë pac I shola veç bat I shola veç bat Po ma bojnë gojden po qa me jo bat